Përshëndetje, unë jam Laert Vasili, antar i forumit rinor të Partisë Demokratike. Dhe jam në pritje për të hyrë në vitin e tretë të gjimnazit si maturant në Tiranë. Sot, pas njoftimit që pash në media për që Erjon Velia ishte ftuar për të dhënë fjalën hap se te Kolegji i Europës, u mblodhëm dhe me disa miqë e shok për të dhënë një deklaratë për media. Dua të ngri një pyetje. Si mundet kryetari i Bashkisë Tiranës, kryetari i cili është në hetim për pasuror në lidhje me korrupsionin në Tiranë, kryetari i cili nuk ka pastruar Tiranën 3 muaj të verës, të japi një fjalim në hapjen e një kolegji evropian? Si mundet Europa të pranoj këtë standard dhe të ftoj dhe të dëgjoj fjalën e ati personi të cilit me shëmbullin e ti na tregon edhe vetëm si të vjedhim dhe vetëm si të bëjmë korrupsion? Gjithashtu kisha dhe një fjalë, unë si nxënës mbështetës i opozitës, e gjej shumë të vështirë që të futem në aktivitetet e Bashkisë Tiranës, sepse gjithmonë është përsekutimi që unë jam mbështetës i opozitës. Para se unë të përfshihesha në Partinë Demokratike, çdo javë isha pjesëmarrës në një aktivitet bashkisë. Pas daljes time të parë, u harrova. Pas daljes time të dytë, u shoqërova në komisariat. Në 17 vjeçar, që synon të ndërtoj të ardhmen e tim në Shqipëri në Tiranë. Shoqërohet komisariat, ba 16 orë atje. Privohet që të ikit të nesër në shkollë dhe ka gjithnatën pa gjumë. Isha dy provime për të dhënë. Ja thoja policëve, ju lutem më lini. S'kam bërë asgjë më shumë se ta kam marr pjesë në protest. Përgjigjja juaj çfarë ishte? Çfarë ishte përgjigjja? Do rish, do presësh, po presin fjalë nga më lart. Po dritarem, pse i keni mbyllur dhe keni lënë vetëm një vrim për kamerat? Doni të fotografoni, këtu jemi dhe këtu kemi qënë dhe këtu do t'jemi. Na fotografoni dhe t'i kësojë një fiturën tonë. Êshtë të këtë. Mendoni për fëmijët tuaj. Në rrasë se nuk do të bësh pjesë e freshit në Tirani, ke dyret e mbyllura ku do. Unë nuk kam pranuar bëjmë pjesë e freshit. Sepse e vërteta është që në Tiran problem më i madh se Edi Rama është Erjon Veliaj. Në Tiran a i kontrolon gjë. Dhe më vjen keq për zotin Rama që në rrasë e digjon këtë, por ta ka marrë në Tiran. Thot rrugët të Tiranës në rrasë e dele dhe të fletë me të rinë, kur thonë kryetari flasin për Erjon Veliajnë. Se? Sepse a i ofron bursa për të rinë, vetëm për të rinë të freshit. Sepse a i ofron aktivitete që të rinë të në mësimin. A i ka pasur një dorë në rënimin e arsimit të Shqipëri. Bashkë me Ministrinë e Arsimit bien dakord që të lënë studentët orë të mësimit për të marrë pjesë si figurant në përsheshet e Tiranës, në për aktivitete që dhe unë që kam marrë pjesë në disa nga ato, ditë të them që nuk kam mësuar asnjë gjë. Kam lënë orë të mësimit me bekimin e plot të drejtoreshës dhe të ministrisë. Për çfarë? Për të qenë figurant? A duhet neve të jemi figurant të një bashkie, të një qeverie që vetëm na vjet, që është kapur duke vjedhur 600 milion euro dhe prap nuk i ka pastruar plerat? Të pak të mbastruaj plerat. Kam ardhur nga Tirana, kam ardhur në Tiranë par dje, pasi kisha 2 muaj që nuk isha në qytet. Ku do vetëm plera? Asnjë rrugë e shtruar prap, apo po presin për fushatën? Apo po presin që të përbërin parat që kanë vjedhur, që të shtrojnë rrugët 2 muaj para fushatës? Apo po presin që të bëjnë fotot e bukura te Kolegji i Europës e të bëjnë fotot e bukura në për Tiranë, ku Tirana sot është qyteti më i pajetueshëm në Shqipëri? Qyteti më i pajetueshëm dhe qytetet e vogla që janë zbrazur, që janë bosh, që i mungojnë shërbimet kryesore sot janë më të jetueshme. Është një ajdut që e ka bërë të pamundur për të rinë të mendojnë të ardhmen tonë këtu. Dhe shpresoj që kjo dalja ime mos të ndikojë në notat e mia të maturës, por gjithsesi unë e kam ndarë mendjen që arsimin e lartë duhet ta vazhdoj jashtë, për të pasur një arsim të lartë të sigurt, për të pasur një rritje të sigurt larg këtyre që të përsekutojnë vetëm sepse ti ke disa bindje opozitare. Kjo nuk është demokraci, po kjo është një autokraci që po bekohet dita ditës nga njerëz si Erjon Velia, nga njerëz si Edi Rama, nga njerëz si Ogerda Manastirliu, që s'po bëjnë asnjë gjë për rinin, që nuk po bëjnë asnjë gjë për Shqipërinë. Vetëm foto. Faleminderit.